për këtë dalë. Ne jemi korrekt. Nëse, dakor, pra, nëse e marrin të mirë që. Nëse jemi në zgjedhje. Që ka një lloj presioni. Kush po ja ushtron? Ushtron këtë presion. Nëse marrin mirë që na e po të. Nuk mendoj që ka presion. Ja, për shumë momentoni s'mendoj. Ka presion. Jo, nuk mendoj. Nga politika, nga ndërkombëtarët. Unë mendoj që SPAK-u mund të ketë prokuror, aty është puna e prokurorëve është e pavarur në SPAK. Mund të ketë prokuror që padit vinë nga gjithë anët, nga partitë politike, nga shoqata, nga individ. Prokuror me një agent politike ose partijake mund të ketë, kjo nuk diskutohet, por ka dhe prokuror që nuk e kanë. Dhe besoj që më shumë, ajo që ndikon më shumë të SPAK-u është dëshira ose të temi vullneti për të ndryshuar gjërat. Se këtu ishte SPAK-u, dhe 3 vjetë, ku ishte Arben Kraja... Pra ti besoj që ka një dëshirë. Ku ishte Arben Kraja, kryetari SPAK-u, këtu ishte SPAK-u dhe zbëja zgjë. Mund të pra ti besoj që ka një dëshirë. Se nuk ishte atëre kjo agent politike po shtani? Ishte dhe fillimi. Unë mendoj që shtytja e Dumanit. Dhe mendoj që në çdo çështje është shtytja e tij, Dumani ka një objektiv të bëj sa më shumë Dumani e ka të vetën të shtytje, ka personal apo e shtyn dikush një forcë tjetër nga se për opozitën e shtyrë Mirama. Mund të ketë një mbështetje të huaj. Shtytja ka pasur se ambasada amerikane ka shkuar në SPAK. Ambasada që kur u krijua SPAK, shkonte një herë në muaj, dy herë në muaj e kishin në SPAK. Po nuk kishte këtë veprim në SPAK. Po pra, sa i ambasadorja u bë, se kish probleme se Karama. Jo, unë mendoj që u bë sa i Dumani, jo sa i ambasadorja. Erdi Dumani dhe Dumani filloi me dosjet. Dhe Dumani e ka këtë parimin. Tani, nxitimi për shkak të një objektivi ose norme që u është vënë, duhet shmangë në të rase, sepse këtu kemi të bëjmë me figurat larta shtetërore. Ishtë figurat larta, që edhe avokatët të kanë të mirë, po edhe ndjesh më djesh me lartë. Mund të trasin e Ben Amedaj, për një procedur të shpëton. Kudi unë, Sali Berisha sot, tjetë, do në të gjitha, orë të gjash, ka i dojtë nesër, kush janë në jetim, se tani nuk duham të themi këtë arrestohet. Gjithta që janë hetim, janë figurat larte, që ka edhe ndjeshmëri nga mbështetësit, nga njërës dhe tyre, por edhe sigurisht që kanë edhe një influencë politike. Kështu që në qofë senzitohet dhe ben gafat tila si këto. Gafat, tila, pa. Kjo nuk i shërben asgjë. Nuk i shërben ide si u vu drejtësia në vënd. Kjo i shërben për staj ide si SPAK-u po godet nga dy anët për të vëni baraspesh politike për të thënë që... Po bëjnë punë, po punojnë. Po bëjnë punë, po nëzirin sa duhet drejtësi. Drejtësi do të thotë që çfarë është abuzuar, ajo që është abuzuar, zyrtarët japin përgjigje për atë. Të japin përgjigje dhe dënohen ata që janë dënuar. Nuk ekziston ajo. Nuk është norma e jakobinëve që sa kohë do presim sot se kemi ngritur atë giotinën, edhe njerëzit i thon edhe 2 edhe 3 edhe brogorasin. Jo. Duhet të bësh dosje të mira. Reforma ndërsi këto sfida i ka pasur në çdo vend ku është aplikuar para nesh. U flasim për Rumaninë dhe Kroacinë. Dhe duhet të kemi parasysh që në Kroaci ka pasur dështime spektakolare, pikërisht për shkak të kësaj. Hajde të futem në Bashkim Evropian dhe t'i çojmë atyre ca koka politikanësh. Dhe pa dështime. Mund të na ndodhë ne kjo? Sigurisht që edhe këtu mund ndodh. Ne s'mund ta bëjmë kështu me numër kokash. Ne do ta bëjmë me çështje dhe me abuzime. Do themi çfarë po ndodh? Kush është abuzuar? Si, hajde jetojmë të abuzim. Dhe nëse aty del një politikan apo s'del, kjo nuk është objektiv. Objektivi është çështja e madhe, abuzimi i një pasurie të madhe publike. Është përdorimi ose vjedhja i një pasurie, humbja i një pasurie të madhe publike. Dhe nëse do niset çështja, nëse nuk do ketë normë, besoj që çdo gjë është për të përshëndetur. Fakti që sot politikanët kanë frikë është gjë e parë që unë përshëndes të SPAK. Kan frikë. Shqyr që kanë frikë. Po sa u them që është shqyrja më pastaj që vazhdon. Pastaj duhet bërë, duhet përmirësuar kjo, po duhet. Vazhdoj pak.